Ashtu si që ishte para parë, në orën 12 në hollin e kuvendit filluan homazhet në nderim të ikonës së futbollit kosovar Fadil Vokri. Për dy orë rresht, mijëra qytetarë, sportist, politikan e bashkëpunëtor të Fadil Vokrit bën homazhe. Homazhe bën edhe drejtuesit e shtetit, kryeparlamentari Kadri Veseli, kryeministri Ramush Haradinaj, si dhe udhëheqës të opozitës. Nuk munguan as presidenti i Shqipërisë Ilir Meta dhe kryetari i kuvendit të Maqedonisë Talat Gjaferi. Në ndërim të legjendës së futbollit kosovar, Fadil Vokri ishte edhe ikona e futbollit ndërkombëtar. Ish lojtari i Milanit dhe Kroacisë, Zvonimir Boban, tani zyrtar i lartë i FIFA-s. Pas përfundimit të homazheve në sallën e kuvendit ku mbahen seancat plenare, nën patronatin e qeverisë u organizua mbledhje komemorative në nderim të Fadil Vokrit. Edhe në këtë mbledhje, interesimi për ta përcjell nga afër ishte të jetë i madh. Lavdi. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli tha se Fadil Vokri është legjenda e Kosovës. Kemi humbur legjendën e futbollit tonë, në kohën kur më së shumti i kërkoi përkushtimi, profesionalizmi dhe edhe dashuria sportive e tij. Jo vetëm familja, por secili që ka pasur rastin ta njohë Fadilin, sot duhet të ndihet krenar se ka një rrëfim për këtë njeri të madh të Kosovës sonë. Ne do të vazhdojmë ëndrrën e tij, duke mundësuar që të rinjët e Kosovës të luajnë në kampionatet e futbolit botëror, të shënojnë gola për të nderuar vendin tonë dhe kujtimin e eroj të futbolit tonë, Fadil Vokri. Legjend, lavdi e përjetëshme të qoftë, falënderit për gjithë atë që ke bërë për sportin dhe Kosovën. Ndërsa kryeministri Ramush Haradinaj vlerësoi se Fadil Vokri ishte njeri me shpirt të bardhë. Fadil Vokri ishte i të gjithëve. Pra nuk di kush, nuk ka qenë i afërt me te, ajo që mund të them nga një përvojë personale është se kishte shpirtin e bardhë, pra ishte një sportist shpirt bardhë, i cili mërzitej për lajmeve të këqija për këndo qoftë, jo vetëm në sport, e i gëzohej lajmeve të mira për gjithë edhe atë jo vetëm në sport. Përfaqësuesit e Komitetit Olimpik dhe të Federatës së Futbollit të Kosovës thanë se vdekja e kryetarit të Federatës së Futbollit, Fadil Vokri, është humbje madhe për sportin e Kosovë dhe jo vetëm për sportin. Fadil të ikën në kohën kur gradualisht dhe sigurt ndërtoje themelet e një ekipi të rinj të kombëtarës së Kosovës. Strategjikisht dizajnoje ekipin dhe besoje fuqishëm në një të ardhme të afërt Kosova do të befasonte kombëtarët me tradit, ashtu si që bëje edhe ti, me shokët tuaj në klubin futbolistik Prishtina, duke mposhtër ekipet e ish Jugoslavis që këshin bërë emër në nivelin evropian e botëror. Gjithë lojtarëve të kombëtarës Kosovës dhe dardanëve me cilët krenoj shumë, ju shpreh dhimbjen që na ka pluar nga humbja e Fadil Vokrit, mikut, udhëheqësit dhe inspiruesit. Nga humbja e një legjende që nuk do të thehet kur më. Unë tani e kam qartë, dje dhe sot, se Fadil Vokri që në ka lindur që të kryen një mision, e ka pas të shkruar që nga momenti kur ka lindur. Bëri gjërat të mëdha, por jetoj aqësa të vdes në kulmin e suksesit. Dërsa kryetari i Federatës së Futbollit të Shqipërisë, Armando Duka, vlerësoj se Fadil Vokri është futbolisti me i madhë shqiptar i të gjitha kohërave. Nuk është se jemi një fjalë rasti dhe duhet flasim mirë, por këto janë fjalë zemre. Fadili ishte i vërtet, e thonë dhe të vërtetën, e shifte në sytë vërtetën, dhe nëse do të thoja një të me ti, ishte pak diplomat, atë që mendonte ta thonë të troqë. Ishte një burë i vërtet, dhe për këtë më vjen keq, që ne fizikisht sot duhet ndahemi nga miku jonë, nga ky burë i vërtet dhe nga ky njeri i vlerave të kombit shqiptar. Me emocionet e thella, djali i Fadil Vokrit, Gramoz Vokri, tha se babai i tij ishte i të gjithë shqiptarëve. Është për mu jashtëzakonisht e vështirë me përshkru babain tim, se besoj që vepra e tij flet vetë, andaj e boj shumë shkurt, me lejonit ju falenderoj të gjithëve për krajën e vazhdushme, se Fadil Vokri nuk ishte vetëm i joni, po ishte i gjithë Kosovës.
i qofti lehtë dhe ju i Kosovës. Legjenda e futbollit Fadil Vokri u varros në varezat e qytetit në Prishtinë me një numër të madh pjesëmarrësish. Fadil Vokri vdeq dje nga një sulm në zemër.